mund të jetë e dobishme për të, për Vučić, në politikat e brendshme të Serbisë, por gjithsesi ne nuk e shohim si një kërcënim të madh Serbinë dhe armatimin e saj. Pas agresionit, gjatë agresionit të vitit 1999, ne u mbrojtëm, arritëm të mbroheshim. Mendoj se Vučić duhet të ndryshojë retorikën e tij dhe të bashkëpunojë me më shumë me vendet perëndimore. Dhe një pyetje të fundit, ka pasur kritika të vazhdueshme për një marrëdhënie jo shumë të ngushtë, ndoshta edhe strategjike mes shqiptarëve dhe kroatëve, të cilët i bashkon shumë çka në fakt në rajon. Ndërkohë që po kështu ka pasur kritika që vetë Kroacia duket se nuk është shumë e interesuar për të pasur një rol më të madh sa i përket bashkëpunimit dhe marrëdhënieve me rajonin, ndoshta e fokusuar më shumë tek vendet antare të Bashkimit Evropian, vendet e mëdha. I think our relations with Albania. Mendoj se marrëdhëniet tona me Shqipërinë dhe shqiptarët e Kosovës janë shumë të mira. Shqipëria është vend antar i NATO-s dhe ne po bashkëpunojmë për shumë çështje dhe shumë aspekte, sidomos sa i takon marrëdhënieve ushtarake, por mendoj se keni një farë të drejtë se Kroacia si antare e organizatave ndërkombëtare duhet të luajë një rol më të madh në rajon, jo vetëm për të qenë lider në disa për disa projekte, por të jetë edhe faktor stabiliteti edhe për Shqipërinë, edhe për Kosovën dhe për të gjithë Evropën juglindore, sepse ne mirë kuptohemi me njëri tjetrin, kemi marrëdhënie të mira me Kosovën që dhe qeverinë e saj, ndaj kjo është diçka mbi të cilën duhet të punojmë, pasi mund të sjellë vetëm gjëra më të mira në të ardhmen.